Një ndër komentet më të shpeshta që marr është bani një video me Dream League. Edhe sot miq, nuk do t'ju dëgjoj, por kam elu Komando 2. Për çfarë arsye po doni unë me lu Dream League kur mua me lu Komando 2? Sa, a mund me bë Dream League ashtu? Sure, çoj far story kot kur, çfarë grafika? A bëdim bro, një nivel më lart se LGT 6 me siguri. Vetëm me paramendësh kanë të thon disa për juve. Kabum një Dream League se piçi. Çe thoj Rambo, hajgoreke. DLSS hera Porsche Pecili. Ti 6 maj, 7 maj, po unë i kam 45 plus. Faleminderit. You need internet connection to play. I got it. Pak është gënyse me thënë drejtën kur s'ki internet, si për shembull janë rrugës anaj ku më dosh me lut. Ja ku është football, we know as change domestic league. Hajde vetë vazhdojmë. Team name Kaboom FC. Faleminderit, me zgjell. Oh. Keq kjo koka interesant. S'po du ty, ti po do kush ma boss. Hajde. Erik Ten Kaboom. Erik Ten Kaboom Mitch. Futen në Dream League. Sign your captain. Doletar të mirë. Për tjerë kur hit s'ka me marrë. Sa për dohë për dohë në? Sterling për dohë këti mirë. Gabriel Jesus. Shka në këto statistika. A dhe Sterling unë ka shpeci. Ryan Sterling. Dhe është letarë unë i parë. Faleminderit shumë. Kaboom FC do të filloj me këmë të mbarë. Që kjo është pjesa që në vetëm mësum të rego që është me energji. Duhet me prit më mush energjia me luni lojët si sene. I shala nuk është. Would you like to play your first match now or visit other areas? Ajde luj, më shnësh. Next fixture, play. Qysh? Okej, po banjë qësë si. Ja ku janë miq, lojtarë tanë. Skuadra me rre në bot aty. Qfar skuadre fantastike, jo kjo se ajo jam. Erik ten ka bun me këta një mbë 10 që miq, që qoni far bakoli. E kena një bukal në fush. Bro, që edhe nëse s'kum luqit 50 vjet, diq me lu futbol. Ose jo, a nuk kështoja me pasu. Pressure, slight tackle, o po me di me lua sun poa. Pressure. Buja ka qa, miq. Okej, me o po shutoj ka do më thonë. Lofted kick, pas poshtë. Sterling, ja ku është lejtari unë. A i bajke, o, shit qoj, qfar lëvizje palive. Okej, ma... Sterling, që po ndodh aty? Mere topin Sterling! Pe që ka po shod dhe që tash nuk kanë ndryshu ku me dit sa loja, po duket pak ma mirë, po pak a shumë në gjajshme. Pucit e për tjerë, bukur, ja ku... Jo. Mere topin. Sterling, fap. Jo ashtu! O, e pas kanë ndru. O, mirë, hajde. Ajna, pason për tek Sterling. Sterling, së mund të bëj. Qfar lëvizje bukur që lëvizja përfundoj me sukses, po topin e humbëm. Tash jam ardorën vëtëm edhe pak, më duhet pak ca i ka pasimet bukur bandel. O bre, Erik ten ka bum kërkon fitore të thell, me ndeshjen e parë. Hajde, shka bët me qytë, okej, bukur, me qu nalt, shka bët, o, kape, vazhdo. Sterling, futet në zonë, edhe pak, stash futet në zonë, mundësia! Për të këtë, golas ho! Rahim, Sterling, kapiteni! Qoj qëfar goli bugur aty, qoj qëfar vrapimi si Gareth Bale, kunder Pintos. Godidje fuqishme, Sterling, potente, e papërishme! Okej, do këndër sa, du përfundoj pisa por? Filojnë pjesën e dytë, me njerë, fuqishëm. Kërkojnë më shumë gola, kërkojnë më shumë, qoj, lojtarët e Kaboom FC, janë ngërohur, dhe kërkojnë më shumë! Tjetër mundësi, tjetër mundësi, tiki-taka. Tiki-taki. Vazhdojmë, pasimi, Sterling, ku t'kom. Hajde këshim një replay që shduket. Jako është aty, Sterling, veç pak, që me ka dalë su. Jako i kena, hajde të këshim në slow motion. Goditja, Sterling. E, drejtë më thonë grafika s'po duket në kesh, për një loj telefonit. Që me dalë tash. O që, minuta 56, kërkojmë edhe një gol. Bakali, bukur aty, bokali, i ardhur nga Turqia. A jam të shutu paka? Okej, dy fish power, pejt ashtit. Okej, pasimi njët. Oh, shit. Bakal, jepi, bokali, fuqi. Simja e shut turbina, shka u nëllë gjithë shpejt. Qysh me kërësu tash? Sterling, hajde, harkimi mirë, i hif në birë, vazhdo. O, qëfar god. O be burë, kur pi gjujsh në qendër, 200 km në urë, mu kam për tjeri veç. Hajde, Sterling, jepi, kërkojmë gollin e dytë, Raheem Sterling, me shpeci! Ha? Që shpi për e të për tjeri? Një harkim,
Sterling. Bum! Ja, bërë. Nisa që më kujtohet është gjithmonë e bësh atë sombreron. E kalusha. Oja, ku është Bokalin! Zakaria Bakali, çfar goli! Duhet pa komja mërdu në godit që e fut qishme. Dhe vetëm do shkom duke u bërë mirë su, arshi që e qfar pasim i mirë. Mose këpa, ja bes, i pëse se gjitha ma posh pak një pitë, Sterling. O, par fundon ndeshja, 2-0. Nuk është rezultat i keq, kapiteni Raheem Sterling, që nuk mund të drejtoj as një koloni milingona, shlejemo një ekip futboli. Qiqoni aty statistika, 0 goditje për ekipin kundërshtar, 18 pasime, para me në menim. Na 23 i graba. O, zët, 23, Barcelona i ban veç për 5 minuta, për 1 minut. Tiki-taki. Would you like to receive? Jo. Use... Nuk e di shka bona. Për shambull, ku muj me himi... Ja, që, ku ka trening, alo. Shqyqyr shto se pas ka njëk. Sterling, atë ti provojmë pak. Opa, Sterling. Ja, shqyqyr, ke duhet më mësu pak me gjithë shqyqyr. Shqyqyr shqyqyr dhe nuk ko kam pëllësën, më thonë drejtë në qasë, po... What? Mirë bëhe po ata. Ate Sterling. Hajtë dhe njerë. Pak ma shumë. Mbi port. Qikjo e mira. Kjo do t'jetë gola, so! Po e lezeqme. Apo, nisen që shpesho që smujsh është me bo knuckleball. Qysh bat knuckleball të? Kur smujsh me drejtu që gjithën. Qa bo në... Ate, provojmë qëtu një... Qikjo go dit e fuqishme... O, zot, po shtremt. O, po shko në Rakatel Somos, o... Man Chander. Mirës ta që gjitha. Ku be bur? Hajde. Oh, që e mirë. Hajde. Që ajo ke ti për e mirë. Mjaftu Tranova. Ata këshu në penalti ta kanë dru. Oke, me t'njitë në që gjitha. Oke. Hajde. Penalti e me par. Oh. E prita, unë penalti në temë të par. Oke, që janë gollë. Në të moj. Bravo, tash, erdi kohë për një të bënë. Rrohim. Tëri penalti, tri pritjes. Hajde, shkja gol. Man, fun! Ka me provu me bo një top bin. Top bin, incoming. Top bin është kjo. O, so, fërki! O, bre, sa zor. Hajde. U tërzova, le, pëshon tonë. Qënë... 10 minuta jam qëtu të mënu me gjuni penal. Qa ka tjetër këto? Transfers. Players refreshed in life terms, so give an eye, bla bla bla. Nuk po më interesën. Use. A dhe use, qa po? Dhe mora në elitore? Oh, bravo, 55. Faleminderit shumë. Life transfers, a nuk muj me zgjell një lojtore? Okej, që kjo është downgrade, 100%. Pe provoj me dhe një lojt, tak që ish. Shkona tu ma qiqe, commentary, oh, pirdo më ranina. Ja, ja, s'ka nevoj për commentary. Ja, mune këtu. Erik ten ka bum, desha ti e dytë, Sterling. Okej, e kena marë trajnimin e duhur për të shpartaluar. Kush e ka bo një qasi gollë në Dream League, ndeshin e ti dy, as edhe një prej jush. E pëse po t'vini nonte? Bomba klat, ishte një buja ka qa, Bakali miq. A mu i mi zhvillu lojtar tu, nëse po, qky lojtar ka me shku 95, më rena sezonit u, qfar golli bugur. Pasim, bukur, sh, Bakal që ishte ajo, buja ka qa. Për e të portjeri sërë ish Bakali e kore një këfar, ka me raketi miq, a beshe nuk ka palidhe pse e ku marrë atë lojtar. Legend. O, qëfa... Më goditet me kokë shumë palidhe. Nëjse, nështë ta portiri jo palidhe. Qëka të është me thonë? Ka për topin? Bugur. Hajde, Bakali. Nisu, Bakali. Bugur, të lumë. Hajde, një pasim. O, bo. Më të... Porën, qëfa shuti loth. Harris. Nuk qenke Bokal. Qenke Filxhan. Bokali është i veçantë. Jepi, Bokali. Bokali. O, një... Rung shuto, bre! Po mdo këtë si për gjithë poshtë, a kjo po shkojnë naltë. Që qoni një tjetër për edhë, nga Bakali ynë. O bro, veç që ashtë me që s'ka me provu. Bakali, Bakali. Për edhë Bakali, tu!
Pa kale me calo vizje të bukura, por goditja, o sa afrishte. Se nuk e shti une Sterling qaty. Sterlingi, ka për topin, bukur për Harris. Sterling kërkoj një vrapim nga ti Harris. Oh, sfar gjytyrimi leshit. Një bazim para, aty përfundon pjesa par, edhe tani fillon pjesa dytë. Në një fjali. Sterling kërkoj në golin e ti. Ka shutuva me të majtën, aj, dy lidhe si ka me djathë, nëmbej 2 metra vlarë, leje me të majtën. Ajde, sprang there, aki një këmbë, jo, nështa bandel. Bandel e a ka këmbë, oj, oh, jezi. Vazhdojmë Harris, me vrapim para, si një rino qeron t'i tërbuar, gjersa është i uritur, oh, zot. Bogor, jako e kena, luanin ton, që pritet, të ushqet, minuta nga minut, Harkimi, okej. Okay. Ushqeje Luanin! Ashtu shqyër miq! Sa po ka ngërën një mbenzë të letë e bërë me ca mish humbësi! 2-0, minuta 7-1, amo apet nuk jam i kinaqen. Hajde, Sterling! Oh, dhe me borves 30 metra largë të shqutë, sosh qatë zërë. Qitja Harris, Sterling! Qka është ai pranimi topit Sterling? Sigur një ama atër i ligës është 7 të Bulgarisë. Oh, zosa, kesh piban shutat Sterling, ma mirë back hall-i piban. Edhe pse i ka 20 nota ma poshtë. Parfundon loja, s'ka ma. Ja, s'ka. Ej, miq, nuk është kesh 2-0, 4-0 në dy ndeshje. Adin dihet që kjo skuadër ka bum FC, do të fitoj gjithë shka që është për të fituar. Loja nuk ka ndryshu qa shumë prej 7-8 vjetë kërë kom lu për e fundit. Grafikat pak e më përmirësu, po pak a shumë loja është e njejtë. Nisën që pozitive që nuk e pas kanë boqat sistem me energji, me prit. Oh, i ke lut një loj futbol, du me prit një 3 muj, ose mund është me ble me 5-0 një energji të re. Alo, nuk mujta me bo një penalti top bin, edhe pse u mënova një 10 minutat mira. Aja vlen me provu? Po, nëse ki telefon, skina kompjuterin e PlayStation, pse jo? Që nuk më pëlqen hiq, është du të me pas pa tjetër internet. Që kjo është një emit, një downgrade e madhe prej atëherit kur kom lujtun. Edhe ndoshta veç për qatë arsye nuk kam e lumo ose kam e fshime njerë pi telefonit, se e vetëmja kohë kur kisha lujt që t'loj, i shkon kur kisha shku me nej, zedi, kur kisha shku me autobus diku një rrug gjatë ose me kerë, për ndryshe, momentalisht, kam shka lujt. Falendit mi që e pat këtë video, nëse ka pëlqyer, futja një like, subscribe, edhe nëse dori më po unë të lujt ma shumë, Komando 2, asi Dream League, leni një koment ma poshtë, shihemi në herë tjetër. Edhe kaloni bukur miq, ju përshëndet.